Më thanë dhe mua, s'ka thonë, më thash për disa ditë që ma shoku, njerëzit e mi i kam stërvitur, na kupton, i kam ushqy aq mirë sa s'ma hedhin bukën poshtë, po varikarisa, varikarisa ngelin. A kupton, jam në Barcelonë tani, nuk jam më në Bruksel. Këtu i thua, kupton, bof mirë ta merr goja, ja, jo si atje në Bruksel. I thu bof mirë çep minati. Okej. E, ç'të të bësh shpirt? Sa veta ke pas kupa të dalë nga burgu, rob live, se ma nën? 50.000? 20 të ca mi. Rob. Po. A pse çka kujto si kanë origjinal çaj që i ka që ty mlaj fa. Nësa i ka baba em robt. Dhe më thonë i ka fuqi se e mua do të kesh 45.000 vet live, edhe më futem mu 2200 vet. 2400 vet direkt harroj atë punë. E i pa shumë ke like, ke share do plak. 1 milion e 700 like, a kupton 43.000 vet në live. Unë lujta me ty atë ditë, sa lujta 4.000 like isha, me 15.000 vet në live. Po mirë, Ai po të hapën 15.000, ha? Orët me ty 15.000, po ta para javë, ku lutem. Rob, Orët. Sa kishe ti? Se di një 5.000, 6.000? A e kam një. O ku ki pas një 6.000 se s'hyn ti për ditë, po unë se hy për ditë. Ato duket origjinalja. I ka falso, i ka falso. A e kam një. Shatë odën mje s'ka bo dhe e ka shajt gres. A e kam një. Që të bo? Sa ka origjinal thuti? 20, 30? A ti ketë 25.000. Origjinal. Pa. Që 30 më të shumëtën. Po futet të bishë, nuk e kupton aty ti, ja kupton se ja fut robota, që unë kam 2800 vetë që ta... E, ja, rëp, deshën futën mrenë sot ere. Rëp shtëpie pas ka fond pa patenta, disa probleme o bish. Nënë e motër me zi kam shpëtu. Me të ka pa patenta? Nënë e motër janë qimë në Barcelona ere. S'falin sekundin në rëp shtëpie. Sa të tha? Ha? Po hy që varikajnë me gjoba me sene 3000 euro, 2000 euro gjoba vetëm me motorin e nesër jam për gjyq. Vdek familja si losh A e ka në shtëpia. A ka shkë nesër në gjyq? Po do shkoj o bisët që jam pjellë motrë këtyre, me të bë me të nalë po të fusim mren. Oh, brother, do you like Albania? Come see here. No, I see, I 3000, see. 3000, 3000 people. How there? Where you Albania? Where you vacation Albania? Which city? The next year. Where, which city? Name, name, city. No, I don't remember. I have friends. Në hangë sharakun, bro. Okay, respect for you. Yes. S'dit ka sa ma i rëpshim, a i s'diti që të thonë. Jo, ora shiko 5000 lekëshin, ja dha këtij bushit. Okay. No Sure. fish, bro. Ja dha 5000 lekë, pastaj që në Shqipëri, ose dia ke dhënë një turist këtu. Po, ose A e turist. kam një. E koka tip pidheropshi, e, e, që Po, me mu më gjeni se kod, i gjotë kuptoni. Jeni 3000 veta, 2900, 3000 vetë. Për mua, plako, këto janë njerëz të mi që s'më lejnë asnjëherë, mu mrapa normal më shoku, se ku ka një sebep në gjë, njerëzit ikin për moment, se kështu është. A kupton si fryn era, ika kupton edhe ekuilibri njeriu në herë. E ke parasysh? Edhe makina kur fryn era ik lëviz, e ke parasysh, kri gjithmonë mi vend. Për herë sport, prandaj. Më mu mos e mërzit se s'ka gjë, tash unë jam për E moment. zhujti, e zhujti për ta zhujti kujnë rob, se ti e di se unë jam dorë realist rob. Ha? E zhujti për ta zhujti kujnë ai ty. Mu, Ty e këtë që ta si një A live. gjarë bish, unë për vete shqyqyrë Zotit, i lut na Zotit, alhamdulillah Zotit, s'kam Sa do shkel mje- apo kanë, sa do kam mje shkel ke në dras kalme. Kujtë mund të sa do mje atë lasën ta? Unë i lut na Zotit, o bish, si kam s'kam shkel në dras kalme, e nuk e kthej shumë kryet mrapa, edhe me mra maksimum gjyj me grushta, më më gjyjnë me nej lev, me nej gjo, po jam me më fut kosha pluma, sho bisha. Është problem ku i fut hunët vend e pa vend. Gjëja që të ka është këtu. A kupton, unë kam shajt, kam bo, jam shajt me çdo tiktokerët më shumë, po s'kam fut unë ke bole shullët, si i ve bole dhe ja kupton kanar, më ven mund kanar, më të rëndë i ka bolet ai se sa jam unë pesh trupit. E ke parasysh vëllin ta? Për që ta unë jam rregull me tem në shok, am ki pasi dal, jam i vetmi që kam audiencë më të madhe, e do kem, e do si pjellë në tek pulla, kupton? Sht, me live hap. Doni të tjerë jam me live hap, kështu sikur dalon. Doni sikur ti vin nga mbrapa, mos ta moj vetë se ka i bin. Ja, e vërtet është rob, e vërtet, e vërtet është. Po jam marr shoku, e plak, unë jam rregull, ata. Unë jam rregull, o shoku jam. Të kenë sa të duan tjerë të plaka sa të më ngërkojë hiqër. Unë jam rregull me vetën teme. Ti që ke bën një gjë në shtëpi, sa që është mërzit. Ka masha Gucci, ka masha Gucci live-in. Jo, mos e fut atë se kam bë bie. Nuk futu më unë, o plaku. Po sa të s'ka bën një gjë mos më si. Po s'futëm se bëni gjesi, jam Barcelonë, unë desha ma animu, mi dhon pak audiencë, je jam Barcelonë, je po dil, unë thash ishe prej me nënë mua, tha zbrit poshtë. Zbrit ona, kuptoni lash çunat sipër, shoh unë karin kërkon. Kishe edhe mund sa story im. Atje në më duket në Paris, a se di kun, kishe mor foto ki diskotek, si i marrë në internet, ja jam të filan vend, pa nuk bën atë gjë, o shoku. Nuk futem o, me kresën kam bo besë futem, me kozakun s'futem, me ty futem, e ke parasysh, ma mirë, pish, gja murë, po. Gjara por se rëp të motrat, ki e një se shohin rrugë më pish ka frikë me të folër, se thot a kupton që nga me vërtet gangster djalë ju, nuk që nga kështu varigari në TikTok. Su ku ja shiva motrën njaj, se tha po qa ku po më hakoj kush jeti, ja qi motrën grush, thi kokës me bëll. E nuk du vllajn tat. Ku në Belgjikë ka rrafë këtë Kena bërë. atje zëmë ju të njerëzve tonë përpara, o pish. Shana me rëp na shojnë, na bojnë, unë prap lajt me ta. Qa mi shiku njerëzit tonë, hajt varikarin që kem unë. Po njerëzit ti di shumë mirë, por se si kena njerëz varikarin që ashtu. Do me respektu dhe njerëz si i ke gjakut. Se janë sa gjjesë të varikarin, o plak, rob. Ma Janë mirë, të gjithë se nuk falën. Or plako, ma mirë rri pa lek, se unë pa lek kam qenë gjithmonë, audiencën e kam se e kam, Qi qi rob giftën, se normal se me hy me Kozakun, me hy me Gucci, me Gucci fitoj gifton, edhe afami jep atit, edhe merr fam, me hy me Gresën, fa audienca do jetë normale, normal se do kem shumë, giftë do fitoj, ma mirë rri qështu, a kupton pa giftë, audiencën e kam se e kam. Apo jo çuna? O në që me pak. A e kam një banditi jam. Sha zotin, një s'ka bosa e ka shajt. Unë jam që i pjell none, unë jam që i pjell none, se para se me dal prit burgut. Unë jam që i pjell none, se para se me dal prit burgut Francës, janë dëshmitash, janë 3100 vet, para se me dal me më qu për Shqipëri, se më arrestu me në Shqipëri, kam qenë kua kolusha me anglezë, ishin dy anglezë të u puth me njëna tjetërën se u zhveshën, që i futa mi dhom, kam pas 61.000 veta në live, As po pranemi se kush ka qenë me 1000 veta në live. Jam pjellsam, jam kategori tjetër. Levja ka qenë me një, ti ke qenë me 60.000. Rëp te motrat për që ta se më ta pi, mu bëf kancer, as jo A, robot se vërtet. kam fut, vetëm që se më kanë fut një njerëz pa di gjë, 61.000 kogra vetë që kam pas në live unë, X i ka pas 6 1000 veta në live. 1000. X, që ke si që ka e përmend në X, si thot, X, si Klevja, si qive. Ha le është ma burra sa e praneme me emër, s'ma ka rish për punë, që budalli jeti. Pas duar bu. A ku si vla mas? I rri që aty. I ka robot. Sheve tani si si dallu si ka robot, apo da, sheve si ju kam ngel live. Bane. Ti rëp te motrat, o bandit, o bandit. O Leo mas pyetje. Qoftë, qoftë djali i besës, edhe djali shoqënia më vdek familja dhe që bën, që ky e ki, i vogël na është me moshën që ka, po më vdek familja, a është djali ma majt shaka, plaka mos më harru, kur mos u takofsha më me ta. A është, a, e, o fire, a është djali mirë o fire? Vdek familja dhe ka çuna me çuna që rrin vdek familja që atje në Bruksel, i ka bole shule se nënë e motër e bëjnë lam shket Brukselin për ta, se a është djali i mirë, le vend. No, Është i vogël, po e respektoj Ka çuna vëzë me ditë. bole. Ta zavër. Qa të bo për fire? I që zemër vllajt. Na ka marrë malli, sa qesh mërzi gjena së bukurua. Je, je bo. Je bo favela tash, bro. Tash je bo Mos e favela. pritshi, ju vjen ka mos e pritshi. Ka dhe se pritë. O fire, ishim do të marrësh parë telefon se ishim ke shtëpia. Thash të vishim pishim me keke se ishim mërzit. Rob. Sa që është mërzit është pirë. Qa thu Ta tani? merr kërkush, ti je më i fortë ja fire. Për gajore. Më i fortë je s'ta merr askush. Rëp të motrët e plago, kanë marrë ca kolumbianët, ca perusë, plak, pa prit, ta me me Terezi, ka me dalun ke baza, plak, give me 1 euro for it, e do daloj super kardinal pila, se do rrish ashtu për ditë, do plak, ka 10.000 vetë, 5.000 vetë, të kalkari. Ja, Pila, vle pa pila kardinal, jo llafe. Se ti e kina kupton rrezin shoqëror për momentin. E ka vje më në Belgjikë, o fire. O plak, Belgjik që është mirë, po nga jo nuk e që do një njerëz ftoft. Këtu është shoku bagallata, qefre, rëp shtëpie, del për qef, nuk të thot kush plaq me gojë, vetëm pa e Ma na ka sa ne sa ka ha më i shpi ky janë për momentin. Prap. Ah. Me le më të thënë qatë dunë këto varikare në burë. O, Fire, ka mos e deqim. Nalo. Sa që është mërzit. Tron me marrë. Ta zavër. Rob ti e bishë. Troni mua plak, o ti bandit, a di se kam hup kohë shumë me TikTokun në rëp. E di me. Rëp shtëpia jam shumë rëp, a di sa fsi lek. E ke parasysh vllai, ta se s'ka bësh kollaj, se ato edhe me di që ke vjedh një shtëpi, a supozoj ke bën një krim, dy të lejnë, se du me bë shumë se me të plas në burg. Po se unë rritu mor me TikTok, a di sa kohë hupi. Ka mos e deqim pra, le TikToku, rob, kam thonë, rob. Më ka thonë shumë vetë mu rëp, edhe për punë për gjëna s'të morin dot, se thonë hajde se po telefon në TikTok ky. Kanë frikë njerëzit. Apo jo çuna, po si kam lënë këto këto mikrofonë, se mërzitën, mërzitën të homoseksuale pastaj, jep se na leti neve. Se s'ma, se s'ma boni edhe mu zoti rës me i kap një 60.000 me mba një A e, ka, a e kam një. I ka për bandit. Edhe mja u bon se e kam një mër banditi jam. A e kam një, po, Me bravo. ti është i ka për bandit, rob, janë shumë kollaj rob. Aty je tip karakter tjetër, e kupton? E marr i pill që aty një super kardinal pill, thu ku të shkoni 5000 vet i rrasi kari ngoj. Unë jam i parë se të suportoj, se shpërthej audiencën sa më shumë. E i ban 50.000, 60.000. Pa thuj ti je tip E tjetër. di, e di, a vërteta. Ti e di se unë t'ja kisha shqirë rob në pjellë me desh. Normal, po. Bandesh banditi kish bë favela. Po s'dane për banditi, se banditi është i shkathër. Favela më vdekshin rob, të No. mas. Favela më shishin rob. Ta o zon. Ta ka futja atje në burg në në modha. Ne të do për Ma të ka bërë. herë, ka herë disha, janë të gjona si duken pa vlerë, si janë mo me vlerë se çdo. Normal më po. E, ati ki Po lopë, bandit. ju Po le bandit, a vetëm. di ti se janë njerëz që s'kan pam, njofje si nëna për TikTok, punojnë, bëjnë 2-3 punë, kanë 2-3 lek, kanë super kardinal pidha. Super kardinal pidha shin. Na i me famoza, me karin pjell, vetëm se kena qitë vëmendje, kena qitë emër se nënë e motra si gjë tjetër s'bajmë. Mund të qim me i pjell normal, e jena më të vëmendshmin. Ky është o filani, po çka karin filani? Po plako. Kene po edhe mu duk shumë e plak se syni i keq nënë e motra pem, ndalusat policia që të më qumë mren. Rëb shtëpie. Që të mbras më, no plak që të më fi. As ta gjo. Po jo, më lan varikojnë, no, por se më... A kena në hit o Leo Mas, a kena në hit a? Jam nesër për gjyq. Shpejt, shumë shpejt del hitër, shumë shpejt. Futi muzikë në YouTube, një ka një. A ne gjosë ta pas zoti risk. E, ati ki logo i që lej vetëm, rëp. Shëndesim, Leo. Ka më se det, që rujt zotit. Rujt zoti o lë, respekt. Love ja wa zemër, so. Hit e ka, hit e ka bon, se ta ka mos e di që rob, të motra. Hit edhe kjo e la, ka mos e Po di e ka që. lak mos e vrit meni, mos ta e karja, të shkujt logun privat. Po kush e rruka, aman mër burr, po shkujt e robë. E ja djali mirë që ky rob të shtëpisë ky Leo Masi. Rob të mudat e disa djal gangster është e djali besës. Mraj problemi janë gjëna, o ti kar, se më të jem të fol. Ha, fol. Ha, pse ka regi emrin, ha? Mraj hallin onë e motra atje në Bruksel, rob shtëpi ka ne që aty o plak, sa po shtetin gjonat, të më informu të më bon kama kamas nga përcjell deri në Hollandë. rob. Rob. Nënë e motre i kam dhënë edhe 2000 herë më mësu për Shqipëri, i mori më qej për Shqipëri direkt rob. A shumë djali besës ky Leo Masi, rob shtëpie. A djali i vogël po ka zemër të madhe. Edhe e majnë çuna rob të moda çuna tamam mosh, që janë më të rritëm si këta, si ky, edhe respektojnë shumë rob të bëjnë kryq për ta me bë më e prek kushin fije floku. Sa djali mirë për shna. A shumë djali mirë, a kupton i vogël, po a shumë a kupton. E ose bëj shaka, mos kujto për mend edhe ky. Dhe mu unë e di, unë ta di edhe në privat aty tani se. E. Ja, shoh. Mos na harroj, jo është shpirë si ju harroj. E, a je ke, atje ke veni ku tregove shpara? Po. Ah, çaj të bosh anej, tregove një gjatë bukur. Nëse kryt mbyllën shumë anej. Shko në Lisbon, thot. Ja, marr por që jam të nesër, se kam gjyqin nesër, o plak. Ta mbylli problemin këtu varikarin, pa patent, pa skafand. O, rëp të moda, sa ka nol, sa ka nol motorin, Por kar. sa ka nol motorin, ishte ti max 530, sa ka nol pidhi mod, vetëm i ka ullë syt, i tha kolegu, tha 530, tha ja boni, tha. Por vlla, li si kërë, me 80 dorë 100, ti i dhënë gas më gjyj, mi ke shishtu motorri. Po nga që unë dim skuter, edhe e mosha kulimi, që të më hedhi herë, pidhi motrës. Sa më tha, sa më tha, mos bë këtu ça më gatrove? Qa dha, qa? Sa tha mos e kruaj shumë si ça më gatrove. Të dy isha thashë këtë motrat. Po di edhe mos asi e ta mos ishe. Jo më që ta, po se më i men që thash. Nuk e maj men. Po ti tha jam kërkim në Barcelonë, pse më rrane? Pa kam pasi problem vogël, por po s'kisha gjë. Rëp shtëpie. Kam pasi problem, po s'mdoli rëp, s'kisha, a kupton, ishe myll. Rrë në Barcelonë sa, shta ka shumë. Jo, më të Barcelonë do rrej për momentin. Shkoj ta mbylli shta, se kam pa patent, se pa patent e kam problem të. E kam problem pa patent, edhe pas kafan që isha. E të shohim tash, ta shohim çfarë të më thojnë nesër edhe mas nesër, kam dy gjyqe rresht. Dy kështu takime. Nice, nice. Ah. Pa se s'tojnë gjamë, të kam ndonjë gjobë barikadë. Dhe të vejnë gjobë në në modën, po ko pa shumë problematik. Ti as ti as pa den shqiptarë, plako. Dhe i thëmë pra, kam marru në Shqipëri, ti thëmë edhe s'pa gjetë dot. Ka morën famë, no kozak. Shive, unë janë njerëz të mi besnik, po do t'im live, shive sa të vinë ty, 700 vet maksimumi. Unë jam tjetër nivel, o bisha, se e din do aftësitë e mia. A kupton nesër? I lloj. Pa më ka nivel më lartë si kozi. E ke parasysh, del super pilli të kolumbianët të të mbyllet, i rasin e gujore live. E tjetër gjë unë o bisha, unë i kam majt, a kupton qia motër me aktrim ditë për ditë. S'kam bë loja, kam net me ka 5000, ka 10000, ka 15000 vet, 20000 vet, të bë vetëm aktrim. Jam tjetër nivel unë o bisha.